Kanceri i qafës së mitrës është tumori i dytë më i shpesh te gratë pas atij të gjirit. Në botë çdo 2 minuta një femër vdes nga kjo sëmundje, ndërsa në Europë çdo 18 minuta. Sipas specialistëve, informimi dhe sensibilizimi është rruga më e mirë në parandalimin e sëmundjes, një temë në të cilën u fokusua dhe konferenca e parë shqiptare mbi këtë sëmundje. Çdo grua duhet të di mirë, të jetë mirë e informuar për shëndetin e saj. Dhe çdo grua duhet të di se si të shfrytëzojë mirë të gjitha ato që i ofron shërbimi shëndetësor. Duke qenë gruaja shumë kërkuese, shumë konsekuente në atë që ajo duhet bëjë për veten e saj, kjo do të jetë një nxitje, do të jetë një shtytje dhe për Ministrinë e Shëndetësisë dhe për qeverinë për të perfeksionuar programet efektive për depistimin e kancerit të gruas. Në Shqipëri ky lloj kanceri shkakton 4 viktima për 100.000 banor. Studimet tregojnë se shumica e femrave në vendin ton kanë një nivel njohje të ulët, por kohët e fundit janë organizuar takime të shumta me qëllim sensibilizimin e kryerjes së pap testit për të reduktuar zhvillimin e kësaj sëmundjeje. Në vendin ton çdo vit ka rreth 100 raste të reja me gra me kancer të qafës së mitrës. Në Shqipëri nuk mund të themi se kemi ndëjtur duar kryq ky vit dhe dy vitet më tej të jenë vitet në të cilët ne do të thellohemi në perfeksionimin e depistimit të hershëm të kancerit të qafës së mitrës. Konferenca e parë shqiptare me temën Thuaj jo kancerit të qafës së mitrës zhvillohet në kuadër të ditës europiane për parandalimin dhe mbrojtjen nga kjo sëmundje.